Përshëndetje, në fakt, dita e sotme është shoqëruar me dy operacione të përkatësisht në qytetin e Durrësit edhe në qytetin e Tiranës, në më konkretisht në kryeqytet bëhet fjalë për një rast i cili është goditur nga ana e sektorit të narkotikëve në drejtorinë e policisë Tiranë, ku në bazë të një informacioni të siguruar në rrugë operative është bërë i mundur arrestimi një personi në automjetin e të cilit është gjetur dhe sekuestruar 1 kg kokainë. Të paktën sipas burimeve bëhet me dije për një operacion i cili është iniciuar nga informacionet e ardhura në rrugë informative dhe bëhet me dije se personi i arrestuar të paktën deri në këto momente ka qenë prej kohësh në vëzhgim lidhur me veprimtarinë e jashtëligjshme që ai ka kryer. Operacioni është finalizuar në rrugën Bulevardi i Ri në zonën e Kamsës, aty ku është bërë mundur edhe arrestimi i personit i cili ishte në drejtim në automjetit ku gjetë dhe u sekuestrua lënda narkotike, ndërkohë që sipas dyshimeve, grupi i agentëve të sektorit të antidrogës në policinë e Tiranës ka ushtruar kontroll edhe në banesën e këtij fundit, pas dyshimeve se kemi të bëjmë me një person i cili shpërndante lënda narkotike, kryesisht droga të forta të llojit kokainë në disa prej zonave të kryeqytetit. Mirë, Merin, atëre gjithashtu do të pyes si shpjegohet që vazhdimisht pra gjurmohen kontenierët e të njëjtës shoqëri, ka një plan për gjurmimin e këtyre kontenierëve? Në fakt, Enos ai takon kontenierëve apo operacionit të zhvilluar para ditën e sotme në Durrës, duke qenë se edhe operacionin në kryeqytet ka marrë gjithashtu një rëndësi. Operacionin në Durrës kemi të bëjmë me një kompani e cila tashmë është në lupën e policisë, por jo vetëm, por edhe në vëzhgimin e SPAK, e cila ka në dorë hetimet, duke qenë se ka dyshime se pas transfertave apo trafikimit të lëndëve narkotike të cilat vijnë nga Ekuadori, fshihet një rrjet i mirë organizuar i trafikut ndërkombëtar të kokainës. Dhe nisur nga sasitë e kapura të një pasnjëshme dhe më konkretisht tre prej tyre vetëm në muajin korrik dhe një ditën e sotme, duke çuar në katër numrin e ngarkesave të kapura brenda një viti, policia e Durrësit tashmë ka autorizimin për kontrollin e çdo konteneri i cili vjen për llogaritë të kompanisë Alba Exotic Fruit. Më herët, në fakt, Euronews Albania ka tentuar të kontaktoj dhe me drejtuesit e kësaj kompanie të cilët kanë refuzuar të japin një sqarim lidhur me përfshirjen e kompanisë tyre në hetimet e trafikut, një trafik i cili të paktën sipas hetuesve dyshohet të jetë i shtrirë më gjerë se vendi ynë në përtej pra kufirit në rangën ndërkombëtar për shkak se edhe itinerari që kryet sa i takon ngarkesave të ardhura nga Ekuadori është tuajse i njëjti me ngarkesën e parë e cila datohet në shtator të 2019 dhe që është nisja e përfshirjes në hetimet e trafikut të drogës të kompanisë Alba Exotic Fruit, e cila mund konsiderohet si kompania e cila importon fruta ekzotike dhe më shumëti ngarkesa të bllokuara si pasojë përfshirjes në trafikun e drogës e kryengëtisht të kokainës. Merin, faleminderit.